faktikisht ky vit do të mbyllet me një rritje ekonomike që e te kalon ndjeshëm çdo parashikim të bërë qoftë nga qeveria shqiptare, qoftë nga institucionet financiare ndërkombëtare. Ne besojmë se shifra përfundimtare do të jetë afër 4%, 3.7, 3.8. Të ardhurat kanë qënë më të lartat se asë një vit më parë dhe me një rritje të ndjeshme mbi ato të parashikuara. Në 9 mujorin e parë, vetëm nga turizmi, Shqipëria ka përfituar 3.2 miliard euro të hyra, që është një shifër shumë e lartë dhe pa asnjë krahasim me vitet e mëparshme. Dhe këtu duhet bëj një parantezë për gjithë ata që gabimisht e shohin rritjen e numrit të turistëve të palidhur me ekonominë e tyre dhe rëndom komentojnë se nuk na duhen turistët, na duhet ekonomia. Në fakt, turistët janë një nga kanalet më të rëndësishme të rritjes dhe zhvillimit ekonomik, dhe turizmi konsiderohet pjesë e të gjithë zërave të eksportit. Po ashtu, ky vit ka pasur rënje të mëtejshme të papunësis reale, dhe sot jemi me një papunësi që është më e ulta e të gjitha viteve deri tani, 10.5%, dhe synimi është që vitin e ardhshëm të fillojmë të zbresim hap pas hapi 9-10%. Investimet e huaja direkte kanë arritur një vlerë mbi 1 miliard euro, ose afro 60 milion euro mbi vitin e shkuar.